shkruan Ardit Rada, që prej shtatorit, kur shpalli hapur betejën e tij, Sali Berisha është përpjekur të mbajë në njërën dorë flamurin e SBA-ve e në tjetërën shpatën dhe Lulzim Bashës. Lufta e tij për demokratizimin e PD-s në fakt është maska për të justifikuar përpjekjet e tij, por edhe për t'i treguar amerikanëve se në një të ardhme të afërme mund të duhet të negociojnë me të si lideri i partisë opozitare më të madhe në vend. Me nisjen e foltoreve, Berisha është përpjekur të andaj shpalljen e tij non grata nga Departamenti i Shtetit në dy luqe. Së pari ai ka akuzuar George Soros si lobues në këtë proces kundër tij. Edhe pse Soros figuron ta ketë takuar Berishën publikisht më tepër se çdo politikan tjetër shqiptar, së dyti ai është përpjekur të viktimizohet në kërkim të mëshirës së atyre që e kanë memorien e shkurtër, atyre që i dhanë besimin 8 vite pasi e poqi Shqipërinë me barut kinez dhe të Poliçanit, apo duke ja harruar jetët e humbura në fund të Otrantos. E pra në tentativë për të marrë mëshirën e tyre, Berisha shpesh ka ngritur në foltoret e tij pyetjen: pse më shpallën mua non grata, ndërkohë që un kam 8 vite pa pushtet? Për këtë përgjigjet janë të thjeshta, sidomos kur të kujton YouTube me kronikat e kohës. Kush se mban mend, në orët e fundit për miratimin e reformës në drejtësi, ambasadorët Donald Lu dhe Romana Vlahuti nisën vizitat në çdo seli partie, në kuvend, në kryeministri e kudo që ndodheshin të bindurit e të pabindurit për ta votuar metamorfozën e drejtësisë shqiptare. Ishte pikërisht Sali Berisha që në mbledhjen e grupit të Partisë Demokratike ngriti shqetësimin se prezenca e ambasadorëve në një mbledhje të tillë ishte shkelje e sovranitetit. Donald Lu nga uborri i PD-s komentoi pak a shumë kështu: sa ka bërë SBA për sovranitetin e Shqipërisë e kemi treguar edhe gjatë diktaturës. Me pak fjalë, kur Amerika përpiqej të mbushte mendjen sekretarëve të hekur të PPSH-s për demokraci edhe me përpjekje diversante, sekretarët mbanin me zell gjyqe për barsetat e gjata të studentëve. Kjo është e para për atë që sot habitet se ç'të keqe pas ka bërë pa pushtet. Me sa duket ka menduar që të tallësh me miliardat e investimit më të madh të perëndimit është çështje preference. Së dyti, të gjithë të gjallët e këtij vendi janë dëshmitar se si Sali Berisha i bënte thirrje nga foltorja e kuvendit shqiptarëve debitor apo hajdut të rrjetit energjetik që të merrnin armët kundër policisë. Në prill të vitit 2016 ai tha publikisht në parlament se i u bëi thirrje qytetarëve shqiptar që për sigurinë e tyre të armatosen, të sigurojnë armë për të mbrojtur veten, shtëpitë, pasuritë e tyre. Nëse ju si organizatë kriminale, qeveria, mendoni të terrorizoni opozitën me banda tuaja, policinë, të jeni të sigurt se opozita është gatshme t'ju a kthej ju që të mos gjeni vrim ku të futeni, të armatosen, siç armatosen amerikanët. Ja pra për turp të kësaj qeverie dhe drejtësie që nuk morën masa kurr. Kjo është deklarata e Sali Berishës pa pushtet, që bënte thirrje për të vrarë policët dhe inspektorët e OSHE-s dhe IKMT-s, kur shkonin për të prerë lidhjet e paligjshme të energjisë apo rrafshuar ndërtimet pa leje. Pastaj llogarisni protestat me hunje zjarre, ku rrinte me mask në mes të gazit veç për t'i dhënë zemër djegjes së institucioneve, apo konsideroni faktin se djegjen e mandateve e propozoi publikisht po ai vet, shumë muaj para Lulzim Bashës, akt ky i dënuar nga SBA dhe BE dhe që i shkatëroi PD-n e LSI-n. Çuditërisht, ky politikan që sot thot se kur në 8 vite se ka diktuar Lulzim Bashën, tundste kuvendin në emër të opozitës në dualitet të plot me kreun e PD-s. A duhet besuar se këto qëndrime të shprehura me vrerë dhe shoqëruar me stërkala pështyme nuk ndikuan fare tek opozitarizmi i këtyre 8 viteve? Sot Sali Berisha po shkëputet pak e nga pak nga gjyqi në Paris, duke e paraqitur betejën e tij sikur e kishte zanafillën kundër leadershipit të PD-s dhe jo kundër SBA-ve. Ai kërcënon së fundmi se nëse Lulzim Basha si aliron zyrën brenda 5 janarit, në datë 8 do t'ia marrë me dhunë. Berisha ende se kupton se edhe pa pushtet bën zullume, pikërisht sepse fatkeqësisht ka ata kamikazët që i shkuan tek Air Albania, por s'kupton se Amerikës nuk i duhet ofici i tij në letra për të parë kush i hedh zjarrit benzin me të dyja duart, mundësisht edhe me këmbë, me apo pa Bashën shok partie. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.